Quna, jeni tre kafsh në kopsin zdollrigjik. Ermal je majmuni vetmuar, Juli je luani uritur, Genti je lama e lumtur. Më falë, si mund tjetë lama e lumtur? Pak e shëndos. Ej! Më falë. A erdi kjo luanesa, babase! O, a i është qeni, qeni bënë ashtu. Pa dhe unë luan pësi qenjam. Kush në sotën këtë kopshë. Ej, po e pëj lama me ty kamë se për tëjë. Ej, si serdi kjo luanesha morë burë se do nga bënd të pjatën me patate. Baba! Kush jetë ti mërë zogëmarit? Baba! Janë fëmija jotë! Fëmija i majmun? Po! Oho! Një gjo djallë. Doa të them atë që duhet a kësha thënë kohë më për para. Që ti se ke kapë s'ke dinën mërëm. A e dupto? Ha, mosu mërzi, do të dhejt babaj. Po qërë baba, me qërë baba? Që unë i struce si e tja? Po! Se struce ishte aksident, prandaj. Ishte i pima të natë. Po kësha pia shpër se e futi kokën struce aty i ngele tjera të për jashtë, ata shetë. Që të pojmë të shi, shpërdzo momentin. Baba! Jama! E kam patë e Fashion TV? Po, se që halë i keqin? Ske fajmë të keqin baba në mytën lamat. Baba, kjo është mamaja? Hajde këtu mi lama, hajde. Në mytën lamat. Ha, që halë i keqin? Hajde të fërmosin peticion ankesë, urgent. Pse? Në kalon pa hongë në mytën rukola. Rukola? Së po hamë kokërën e mishit. Më falë, po ti dje hongë në rojtajnë e turë në dytë. Po pra dhe ishte si rukola. Ku ka si rukola? Rukola është si shpirë. Salada, vete këtë një fa. Unë atë shmejnë ti, unë atë shmejnë ti. Hajde mërë pas, hajde mërë të keqin baba, hajde. Pas taj këtu, o ti, zoti Luan, tu e shumë mirë, minus 14 gradë Celsius, perfekt. Lisa, klim për lama. Kopshti zoologjik do privatizohet, përgatit kapshet. Mua më kanë hedhur gugur të mbështjel me kletë karamelesh. Edhe qërë, ti ka thy dhomë të? Joni, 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 gati, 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 shpesh, kam i lemërim shumë madhë për të, që bëndi, që bëndi? Rukja, mami! Po. Baba! Kam një lajmë shumë të rëndësishëm për të dhënë. Kopshti do privatizohet. Nuk do i përkisti më komunës të Farkës. Jo, jo! Do i ke Frankfurte? Aty e afer! Aty, qefi! Shkoj t'i them Lopës, kafshës më të rëzikshme të cilë logikë. Kushkon, o lamë, kushkon! Ta lejmë në Lopën, bani pasaportën. Mirë, Riki, kam roj dhe gjithë tjera. Na mytën lamat, o lama, o të ngërt mërt, ja. Tani, ju lutëm mobilizohoni, Luan, të lutëm, bëje për mua. Do vi pronari, o majmune sapi. E qa se vje pronari? Do vi pronari dhe të t'i kush për përnarën që? Të lutëm kush, Lopa? Lopa nuk vjen se ka shku me bo solar. Pse? Po, do nëzijet për para plashit. Ha, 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 jam lama. Mirë, tani, të lutëm, thash. U ka qmen lama. Të lutëm, qëtoni. Tani, kur të vi përnarën nuk duat të dëgjoj asë një ankesë e keni zakonju. Vate, majmuni, vate! Kush ka për të ankuar të ankojë tani, shpet. Po, ankojë muna. Po, folj. E ka ankojë muna? Unë duha të ankojëm? Pa, e, Mihaj, fillet, ja. Se më dhëmë shpina nga spondiletroza. Po, më sëri si majmun, në rritrejt. Një gjot ashtë. Përvesë i herë, nga griu rukola. O, nga qmenën. Nga qmenën lamat. Kam edhe ka fazin në ngusht. Kur bojt është një me lua neshën, ngell me barë fazane ati mrapa. U qmena, qërë do fazani që i frutë hudë të... Manjak, nuk di se ku i ke fmijet. Ja, fmija jotë, u bëtë si telenovel. Baba! Ja, për të këkon. E, nuk jam baba jotë, mërë të zëpë një, o, zëtë një. Nuk më nxanë ti, mërë. Kaq. Kaq, jemi i rrëndë gjitha. A kësa tira nuk e, ti lama. Unë jam shumë i lukëm, mjafton të mëftoj Arian Çani në emision dhe jam perfekt. U bë, u kryje, dhe të mjë lutëm tani, bani qëti. Olta Bjeri Derës. Ju lutëm? Okej. O majmuna, ka i të shkuar. Shhh, erdi. O majmun, mos bëj si majmun. Dite. O, mirë të erdhën! Lisa, Olta është vajza pronari të rritë të kopsit. Ajo duhet kënaqet pa tjetër. Okej, Quna ju prezentoj, kjo është Olta. Pronari... Po nuk është mamaja jo dhe se nga plasë e shpirtin. Qika si rukola. Pronari nuk mund të të vinte, por ka si vajzën e cila
do t'i bëhet sot një surprizë nga ju. Çfarë surprizë? Do zgjedhni një dhuratë. Prandaj silluni mirë. Si të duken të mirë? Ja, ky për shembull është majmuni. Majmuni ky? Po. Preke, preke, nuk është i dëmshëm. Hey, ç'është ky majmun? Më fal, nuk do ta ofendoj, po ç'është ky majmun kështu? Jo, shumë i mirë. Është jashtëzakonisht i mirë nga dera e madhe citave. Olta, një vajzë për këvelur. Si ta. Mauli. Mi më thoni njerë, bo me qeshme. Sa loj kafshë është keni këtu? Ua, me qindra mira, djetra miliona. Nga të gjitha kontinentet. Ha, rrëfshin lëm. Mama! Kemi gjitha të kafshë, po nga mytën lama. Ja, për shumë kërë, kërë është të Luani, mbreti gjungle. Sa fro, nuk të bëngjë. Të lutëm bëjë si Luani. Kërë vetëm për Luan s'ma mbushë. Jo, shumë i ekër, po nuk të. Po qënë mreti Leshit. Po qënë nga keni degeneru këtu. Po qënë gënjen më gjithë. A di si kam qenë Kenya më i ti goza për nërit. Kam qenë, në Kenya kam qenë mret, ku isha atje. A marrë men atë filmin mbreti Luan? Po, ma ka ble babin në divin. Me Simben edhe me Mufasën? Po. Po, me Mufasën kam qenë ushtarë. Po, kërë mi dhe Mufasën së rojtë kërësorë më. Edhe që a qëka ko kras pionit ka fut njës në burgaj. Të lutem, majmun, të lutem, bëjnë qik shqiponjën. Gjo, buti që jemë. Unë jam lama. Bëjnë qik shqiponjën. Nga mbytën lama. Bëjta pronari. Gëzojmë, sa një kjeka jonë. Buti, qa shkym? Qa je ti? Unë jam midhja e urave tona. Jam midhja, mbretresha e ujrave. Shqiponja pra jam shqiponja. Të lutem, ti bëj gomarin. Bëj gomarin. O, e kumtova. Jam lama! Ota! Hamo, si shumë i shkarë më dukesh. Babi, erë babin tatë. Sa me një një dhe të gjithë. A pra, që pojmë një të ashti? Bëj një do, bëj një miush. Do bëj një miush. Bëj një miush. Një sekundë, që kishe emrin ti? Shikoni se si e bën lama miushin. Jam lama! Okej, tani do apë komunikimin me salën. Hape. Mirë, jeni kafë shumë të lezeqme. Edhe ti ima vash drejt fundit. Dua t'ju ndaj në dy skuadra. Trisin dhe Henry Chilin, thire një Henry Chilin. Henry Chilin. Henry, hajte së bu! Mos ka ikur Henry fare. Okej, gjithsesi, Ermali dhe Olta ikin djatas. Hajde, ndauni një dyshe. Ose majtas. Po neve këtej. Ju nga ana tjetër, hajde. Bash me Lisën, meni dhe Lisën me vete. Meni dhe Lisën, me Ermali, bash. Dhe sigurim. Nga e djata ime, okej, hajde. Ju tre këtjerët, hajde një këtej. Meri një dhe Henry në quna. Jeme këtej. Hajde, Henry. A, tere. E mba një mënd breakdancing? Po. Publiku e mba një mënd? O gjendin na bëj çka të vizin, një sekond vetëm një sekond, të lutem. Do të fus në rrok. Bëje. Një sekond, bëje gjeti, bëje gjithë. Bëje. Një sekond vetëm. Bëje. Moto. Cilën nga ato lëvizje? Atë të fundit fare. Po vëri një muzikë, vëri atë. E atë. Bëj vetëm atë me prapanit. Pse afiksu nuk e shumë me prapanit? Ja. Fillojmë. Okej. Atëherë, çfarë do ndodhë sot? Ha. Sot do bëjmë një sfidë këngë. Po. Një çfarë? Një sfidë këngë. Do ndaheni në dy skuadra. Ermali me Oltën dhe me Lisën një skuadra. Ndërkohë që ju jeni skuadra e turbo folkut. Ju jeni skuadra e turbo folkut e Enri ka shumë qejf si muzikë atë, kështu. Ne vemi grupa domosdoshmë. Si frankofon që jeni, po. Më fal, ti e ke idenë se çan ndodh kur këndoj unë? E di. Do kastrion tushës si kanë të fikët. Okej, hajde. Fiksua. Filloj me Ermal me skuadrën tënde. Duhet të këndoni një këngë të huaj. Një këngë italiane, për shembull, italiane. Nuk din italisht. La noi parato dalla reclama. Në spanjisht? Jo, italisht. Një këngë të... E din... Okej. Kapët e së. Vivo per lei, na-na-na-na, e se non è c'è uguale. Levi tutti quelli che hanno un bisogno sempre acceso, con lo stereo in camera, vive il sole all'allora. Bravo!
Eduard Rëndijtje, mirë jemi, mirë. Në fund fare publiku të zgjedhin fituesin, kujdes. Ja, shaq. Okej, atëherë, Jul the Game skuadra juaj duhet një këngë të huaj, të themi të një shteti si Gjermania. Unë gjermanisht? Po, gjermanisht. Gjermanisht? Vaj, policaj. Ja, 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 vaj. Okej, gjeta. Gati? Se cilë, ma thuj, cilë. Okej. E kuptova, e kuptova. E kam ka qenë. Ati e doni gjermanisht, da? Po, gjermanisht. Okej. Aman, aman, Gjermani, qëta, Gjermani, se më gjeti në vetëni, unë pa ty, që mund të arri. Më falj, jam po gjithë më kurët pse kënojnë këtë kongë, Gjermani është në gëtet, e shkajta Gjermani, Gjermani janë nona. Gjermani shpra, mirë, mirë, jemi 1-0 me Ermani, për Ermani ka përshtype, në, se jeni dobë, duke disi me dobë publiko, po përshurës. Ja, ku shumë me nima? Atere, svita e dytë. Svita e dytë. Na këndoni një këmë për Adeon, filloj me skuadrën e Lisës, Ermalit dhe Ortës. Për Adeon? Për Adeon, po. Për ty Adeon, ok. Hajde. Po, ok. Për ty Adeon, ma të bukri ka, me fuqime, se i zemë ti këndo. Më falj, më falj. Si tre zosh të ëmbër socialisti. Ti nuk e ke idejnë se qa i bojnë kësa këngë ku bëj dush. Po s'kemi një dush këtu. Atere, Henry, duhet një këngë për Adeo, konsultohu një tre të zobëni. Ama, Henry. Hava. Po, këj ka këngën për shifra. Juli mere situatën të, jeni turbo folk, jeni turbo folk. E morën vesh, e kuptum, e kuptum. Profesor matematike, qa është? Dëgjo, këtë të shumë. Dëgjo, dëgjo. Ku një gjënë zanin e nëndës, nëndës. Qishë e lenë qinë qiko penë. Merë veturën del në autostradë. E ndalon krenara metaj. I blokon patenten. Ishe shpejt, unë isha shpejt. Blegerin dyatë i herë. Edhe njësët për në komisariat. Uaj, shikon. E la me kënga përbër. Prit, prit, prit. Më pare dhe se kjo është intro kongës. Blegëri në të tërihe dhe i kënë e merdhe. Hove, mirë, oke, oke. Por e frenin, Shqipërionë. Shqipërionë. Ajde, shpjet, jemi një të tre. Shqipërio, nëra jetë. Kosovë, të kanë shumë tima e Kosovë. Të ndojë për Kosovën të. Mirë, unë me ndojë që vazhdojnë të jetë skuadra Ermalit në avantaj. Me ti mirë, jo profesional, me ti mirë. Ti do dhe Elon Gentin të remujnë provë prapë pra ne. Shtupën edhe ke mos unë zeja, me hile. Tani, dua një këngë për kujtimet. Filoj me skuadrën Ermalit. Një këngë për kujtimet. Me ndohëni se kjo duhet jetë nostalgjike. Më falë, për kujtimet apo për kujtimen? Ju do e keni për kujtimin. Se kam një këngë për kujtimet. Papa. E, mund të këndëm një këngë nga kujtim për Dani? Jo, jo, jo. Për kujtimin në përgjësi. Aha, kujtim Sheon. Po. Makina me morje zvrapo në kujtim. Në qase të letës të rendën të dyrë. Të tyra të tara të tyra të tara. Dhe rendin e rendin. Falti, nuk e se me makinë. Po, ti the me kujtime. Êshtë makina me morje. U cash kam një që kam një me kujtime në makinë. Po, ti se doje. Do një vetëm e do të qëtë janë kujtime rrenë. Po. Bukuria ime me futin kujtime. Bukuria ime të bëri shpenzime, sa më bëri qefi, prishe me cedesin. Në për benzinata, mu me karenata. Nuk e parë vajzën për a korombonin. Oke, kam është tyme se shkuam 2-1 tani. Da, morën një pikë. Bravo, Eni, bravo, Eni. Po nuk po mere një pare me publiku, nuk po mere një publiku. Publiku do votoj në fund, qketi, se këshua këtaj një gjojnë zjedhe dhe vetoj para tjetin pas taj.
një këngë sociale që të preki telat e shpirtit që të shohim vuajtjet e këtij vendi. Hajde, ta dëgjojmë. Pse diu një këngë? Sa dua të jem larg, larg mërzi pjes pa kufi, zonë të do këndoj për ju, ju që njini veshje fi. Kënga i me në gjithë e larg, atje larg në qëllin du, ju a i e më dëgjoni, kënga i me është për ju. Bravo! Më respekt për mundën parin, Julian, Gjendjan dhe Henry. Më respekt për mundën parin. Dua t'ju tregojmë se çfarë propozimi na dha Henri Çili për këngë sociale. Çfarë ishte? Kënga e rënda e Jehovës me atë të dërguar. Në parë që pemë ti ishi shpesh. Jeni turbo folk Henri, jeni turbo folk. Hajde, djema, djema, bol që jeshtë hajde. Kënga juaj. Imposto, imposto, turbo folk, mos haro. Bo, bo. Ti bërë faj, ta themunë, ta thone, flokët e saj. Ti bërë... E, o, Stefi, po këndobre! Po të, se këndoj uaj, këndoj uaj, këndoj uaj, po nuk po këndon Stefi! Bërë faj, ta themunë, ta thonë, dhe ferrondia! Bërë faj, bërë faj, po të bërë kojë, se po të shmande, po të shmande! O, ta thonë za ronë zveshit. O, Lalke. E di që nuk është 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 50%. Okej. Okay. Si gjithmonë asaj. A këndojmë një këngë që diun një këngë kështu serioze fare? Po hënjer, ha. Jo për nënën. Okay, ta mbyllim okay, këtu. Në rregull. Do ta mbyll ti e shefi. Hajde mbyllim këtu, ha. Se ka përgatitur Turi një tekst për mua. Se kam këtu se e bëri sot në drek. Muzika, një amerikan. Teksti Turian Yuska këndon Erman Mamaçi. E keni surprizë nga ne gjithë të gjithë. Pa. Ure botë të gongë. Sot është ftohtë, u trashëm, pritëm gjatë, që ti të vish, unë dhe këta, gjithë ditën qajmë, se na mori mali shumë. Mire din, se ty s'të plas, pra do vish, ti o fatos, marimish, e pim raki, fat kejsish nuk kemi gjin, fatos nano, ti e atëse nuk vjen, fatos nano, në vjeske pse të rish, fatos nano, ti lekët mos i prish, fatos nano, mos ha buke mish, fatos nano, ti presim që të vish, fatos nano, në vjeske pse të rish, fatos nano, i ke lark, more rrugët, mali madh, digjet për ty, edhe gjyshes, një dëshiri thash, të më qoj mua të këty. Së shtele, më vjen të qaj, shiko Julin, edhe Gentin si qajn, sepse unë, e diti do vish, kam besim se do të vish. Hopa gjithë! Fatos nano, të presim që të vish, fatos nano, ti e japse mos vish,